Unë e di me thonë, veç që edhe gru me posë, ma shumë se kishim për men. Nuk e di pse. Dolin ka njerë, ka një dorë, ke hojnë, për s'pishu dhe ma lafë. Ma shkujtë shumë. Slim fit. Slim, a ma kështu slim fit. Ekstrem. Aden. Me pincet. Po, e kom një foto, po bësaj ma mirë me komentu te, po ta e apë ty. Ma shta... Unë e di me thonë, veç që edhe gru me posë, ma shumë se kishim për men. Nuk e di pse. Po, na shta... Unë e di një sen që... Publiku në është ka posë që mjë po bashkë, po aja ka qenë një eksperiencë që një futë dëtë edhe nuk o keq me doshtë, ti ke qenë i sinqertë, mënyrën qysh e ke poni për sënë edhe tash njerës alo vazhdojnë me mjë për menë. Këto është, si që përshenë një azimi me Albën, e kone dhe ti e kone me sjenësojnë, akështë që edhe publiku ku që ndrojnë. Besoj që e një, pa. Një shëshni ju kam betë, një qapo për në qëshe, dolin ka njerë ka një dorë, ke hojnë për s'pishu dhe ma lafë. A i gara. Si djetë. A një dhe, po t'keqe me dolin ma hojnë një shëshni në dorë. Absolut që s'ka t'keqe. Njera në një dorë, ta një delin dhe qëtë naj pap, naj. Pashtë dhe naja. A jemë ne? Unë t'ala shkodan për ti. Po këthejme apet të trend i veshjev. Thëtë cili trend të veshjevja nuk do doje të rikëtheje asniherë. Cili është trendi që ty që thonë që kjo e mos më këthi, se sakon është trendi të këthejnë ma 10 vjetë, 20 vjetë. Ka trendi që unë këthy, po që unë pëlqenë. Si qëta që këthejnë shumë gjanë. Po ma gjanë pak. A trendi në se kësha këthy, trendi që u konë me shkojtë shumë. Slim fit. Slim, a ma kështu slim fit. Ekstrem. Aden. Me pincet. Me pincet. Asën se i shkolla s'këthejt, po dhe më këthy sështë që... Po dhe për veti, unë besoj që e allë Kjo dhe në beg je vesh kipo që me trenerë, ka kështu ma gjëmë pak ma... Po, ama që e kumë provu, me për së më shkoj kësi kumë pasë më shesë në pi futbolit edhe... Po. Ta më puna, ama më delë që në kamët... Edhe në pajtu në atishtës, në ashtë asë këthejet. Në ashtë a këthejet për në asë jena këtë vesh. Po, me gjitha trendë zë banë me shku. Hajde. Atë pëlqen, asë pëlqen. A ka diçka që une nuk di për ty? Që të di për mu? Po. Nëjë sekreta, nëjë, që së më ki kalëzu. Oma besoj që dhe i dykon në kuadrë qoqnis një asë për. Qa së dhe në te? Nësë në pasë kërro, së vedi që së dhe në dhe, nuk është që shumë piti interesante. Së përdi për qka, zakonesh na, kone e fundi i nga të punu shumë bashkë, i nga të nejtë bashkë edhe Qikë që jam që më kënë jeftu edhe jashtë, edhe mërana bigut edhe jashtë, nuk e di që akëm diçka që ti nuk e denë. Ma i fëmi këtër s'kam, na i gëmë. Sa që kam diçka a zemë që nuk e denë, nuk përdi. Nuk kam na i përgjigje diçka konkret. Së përdi që a zemë, vëllo. I kam një 200 mjerë bërsh, për ta shë, a mi leonë si për kalëzu, vëllo, së përdi që... Vëllo, ato mi i kalëzu, vëllo. A zem, a zhu është ndo njëherë me muzik edhe cilën kongë, qëto e dhjë dhe në allo, dhe ka një zhu është. Ajtë, ajtë nësë... Elaj. A është Elaj, unë jam i ju ti. A qëka kongë, se qëto bajat në ke bom të këvëllën? Unë me ty nuk jam tani. A, qëka është konga? A vedin? Jo, pëdi, pëdi. O mos si kongë i ngoj njerës kërë të vujna, se di avun të ja jo. Ja, unë e kom ndryshë. A është të kam e? Ja, kom ndryshë. A, okej.